Për dy ditë me radh në 2 dhe 3 Qershor, Klinika Lëvizëse, SIGAL UNIQA Vital Truck dhe stafi saj po ndalojnë në stacionin e Radhës, në Bradashesh të Elbasanit për të kryer ekzaminime shëndetësore FALAS. Ky aktivitet është pjesë e politikave dhe vizionit të kompanisë më të madhe të sigurimeve në drejtim të mirëqenies së klientëve të saj dhe në emër të një shëndeti më të mirë. I pranishëm në aktivitet, themeluesi dhe CEO i SIGAL UNIQA Group Austria, z.Avni Ponari u shpreh se kompania që drejton nuk synon vetëm ofrimin e produkteve më të mira për sigurimin e shëndetit si teleshëndet, Jetë Plus apo së fundi edhe sigurimi antitumor, por edhe edukimin e qytetarëve për më shumë vëmendje ndaj shëndetit. Të parandalojmë smundjet, pra me një kontroll mjekësor të vazhdueshëm me mjek të specializuar të gjitha fushave, të gjitha shërbimet janë falas dhe japin atë mision që shkoni më përpara te mjeku, jo atëherë kur keni nevojë. Interesi i njerëzve është i madh, sigurisht që janë dhe falënderues sepse është një mundësi e artë që u jepet. Kanë gjetur orientim, kanë gjetur drejtim, kanë gjetur përgjigje të shumë pyetjeve dhe problemeve shëndetësore që ata i kanë apo në atë moment kanë kuptuar që i kishin, ka shumë interes sepse ky komunitet ka shumë nevojë. Prej vitit 2015 kur edhe u ndërtua SIGAL UNIQA Vital Truck, ka bërë mbi 4500 kilometra në 200 vend qëndrime nga Vermoshi në Konispol për të kryer ekzaminime mjekësore falas, ndërsa në muaj dhe vitet në vazhdim do të jetë edhe në zona të tjera të vendit.